Ju dëshironi gjithmonë të konsumoni ushqime me shumë krip, zbuloni sëmundjen nga e cila rrezikoheni. A keni menduar se një dëshirë e madhe mund të fshehë një problem më serioz shëndetësor në trupin tuaj e megjithatë mund të ndodhë? Kjo ndodhë sepse në disa raste dëshira është një tregues si një problemi shëndetësor themelor që nuk është shfaqur me simptomat të tjera. Ja dy shembuj tipik, dëshira për akull. Disa studime kanë lidhur dëshirën për akull me mungesën e hekurit. Njëri prej tyre në fakt përmend se akulli rrit rrjedhjen e gjakut në tru për të luftuar dobësinë dhe plogështinë e shkaktuar nga mungesa e hekurit. Dëshira e fortë për krip. Dëshira shumë e fortë për ushqime të kripura mund të tregojë të ashtu quajturën sëmundje të Addisonit, një gjendje në të cilën gjendrat mbiveshkore nuk prodhojnë mjaftueshëm hormonet e nevojshme, si kortizoli, të cilat ndihmojnë trupin të i përgjigjet stresit dhe aldosteron, i cili ndihmon në kontrollin e presionit të gjakut. Nëse nuk trajtohet, sëmundja Addisonit shoqërohet me sulme të rënda hipotensive.